zbulojmë personazhin e radhës, se cili apo cila është ai ose ajo që do të na tregojë 5 libra që i ka lënë gjurmë në jetën e tij ose në jetën e saj. Ndjekim sërtin, shihemi nesër, mirupafshim. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në librarinë tonë Bookland. Çfarë përshtypje ju lën kur vini në këtë ambient? Sigurisht që ambientet ku ka libra për mua janë gjithmonë me shumë domethënë interes, jo në kuptimin e interesit, kështu po më ngacmojnë ambientet. Në përshtëpi kush ka biblioteka të vjetër për shembull që aty ajo këshëria shumë e madhe, ngacmimi shumë e madh. Kjo lloj sfide është interesante, po themi për shikuesit, apo për teleshikuesit, se për ju duhet jetë shumë e vështirë. Domethënë kur ke një numër shumë të madh, po themi autorësh apo librash e një tjetër, është çik jo e vështirë për zgjedhur, po se më thon brënda të e, mos i ngeli hatri këti e, mos i ngeli hatri këti, pëse se zgjoha këta, po këte. Me këta moderne do fillojmë, po. Si të keni ju dëshirë? Atëherë, 3, 2, 1, fillon sfida. Sfida. A ku i kemi një këtu? Bani në duar librin tuaj të parë. Po, Olga Tokarczuk. Ja, dhe zë fojnë. Ja, erës. Jeni bindu për zjedhjen tuaj? Brillant, po, sigurisht. Nuk po, është nuk tjetër që mos ngeli hatë. Ja, ku është këtu, se që e kam bashkë, në dy du më thënë, në dhe të jetë dhe Dostojevski. Ja dhe Hugoi, Hugoi madhe dhe Zvajkullet, Kafka. Të mbjenët është shumë voluminoze, edhe ju që qeshë është voluminoze, vidhë nuk e shpesh. E përmbyllim edhe zgjedhjen tuaj, por unë e di që ju do doni që të flisit edhe për autor të tjerë, të cilët do të bëjmë në këndin tonë të rëfimit. Pa tjetër, pa tjetër, do t'i citojnë aqë sa në... Fillimisht unë duat ju përgëzoj, sepse ja dolet më së mirë i sfidës Bookland. Dhe kjo është fantastike. Ka më plotë pas. Gjyshja ime, ku unë jam rritë, si më thonë, në pjesën e partë të fëmijisë, ndrojet një moshtë madhe, të dhe kusurte dhe 6-7 vjeqe. Po e maj menë që deri vonë, do në ledzonte, kur e kam pa duke ledzu tre shokët, do në një plak, po themi, tërë dhe kusurë vjeqe, ledzonte tre shokët. I thoshe, po qëli dhe keti me Bobin, me Robin, me ato personajet. Jo, po të kujtoj, kur e kam lezuar dikur, ta kujtoj dhe njerë, se këta i kishte për zemër, pasaj ta rusët, klasikët rusët. Libri parë është gjithmonë ky, baj mëm që diku nga vitet e dhe 86, 87, atyre ka qenë po them kontakti imi parë me Dostojevskin. Dhe libri i parë që kam lexu me Dostojevski është pikërisht ky. Fakti i parë gjithmonë është shumë i rëndësishëm. Ne kemi mësuar edhe në kohën e studimeve, po dhe më pas në punë, përvojë, domethënë, po themi përvojë profesionale që impakti i parë është shumë i rëndësishëm, kontakt me një autor të ri, po themi, apo me një vepër dramatike, apo me një skenar, është e domosdoshme për lexuesin që t'i krijohet ky lloj impakti. Edhe këta autor
disa domethënë që kemi këtu qof Zafonin apo këtë Olga Tokarçukun, domethënë është pikërisht kjo gjë që ndodh me autorin. Që ti fillon dhe pastaj nuk e lëshon dot. Ky lloj impakti ka qenë me këtë autor siç ka qenë dhe me Balzacun. Në ato fillime lëkura shagrenit që atëherë, si më thon, filloi flirti me Dostojevskin. Mua personalisht më ka bër më si më thon, më abstragus që lidhet edhe me profesionin. Më ka bër më si më thon, të thellohem akon tepër në një fenomen apo në një qasje njerëzore. Le të themi është udhërrëfys. Në çdo lloj konteksti, në çdo lloj po themi analize psikologjike, sociologjike, një tjetër që njerëzore është eterne, është e përjetshme. Dhe unë një nga arsyet është edhe afeksioni im personal, thash. Ja u ushqej edhe studentëve vazhdimisht në shkollë. E keni brënda gjysma e Universitetit Botërore, pasaj sasilet zot sa dushti, mrapa. Me Çehovin, fillimisht, jemi përball, unë jam përballur me tregimet zonja me kone, dhe më që ishin botoheshin në atë kohë si tip këshu broshura është vogla, dhe më thonë, se dhe kjo ishte i limituar në botim. Kur e kam lexuar fillim, dhe më thonë, thoshe, pse thonë për këtë gjoj modh këmi. Dhe këtë, po themi, këtë mardhënja, apo këtë përvoj timen, unë përpishem që t'ja u them edhe studentve, po themi, e diskutoj edhe me kolegë, me ata që mundet, që nuk është e thënë që ti ta kuptosh dhe ta akseptosh me të parën autorit. Është shumë e vështirë. A që më tepër autorit më dhejnë, të më thëmë, apo nuk e di, po të ka përcem, dalim nga këta, të më thëmë të ledzosh kafkën sot, dhe nesër thush, unë e kuptova i 100%. Dhe momenti kur ti fillon dhe e kupton mirë, dhe futesh ke aji ishë moment shumë magjik. Është shumë i shkurtër, është shumë i vogël, por është brillant, është shumë moment fantastik. Tolstoja, që është një gjeni tjetër pasaj, që futesh ke aji dhe nuk... Ai ka një dimension tjetër pasaj Tolstoj, jo vetëm sasior, po dhe cilësor, se të kesh një vepër, 500 karaktere, dhe të 500 mos të ngjajnë me njëri tjetër në asnjë vend. Legendat urbane thoshin që i bënte me kështu me manekenat vegjël, do të thonë personazhet që mos i haronte se ky mu fut këtu, më doli aty. Fatmirësisht moshën kur fillon që lexon diçka për te, po themi asaj periudës adoleshencës, në që fillon një lloj pjekurie edhe në perceptim edhe në lexim njën tjetër, dhe fatmirësisht për ne Hugoi ishte ai që ndeshnim kudo. Ky ishte një lloj fati në sensin që do të bombardohesh në moshën 15, 16, 17 vjeçë, bombardohesh me këtë lloj lidhësie. Pavarësisht problemeve, pastaj kufizimeve, transformimeve, heqjeve, të llokmave pafund, domethënë. Ajo po prap ti lexoje Hugoin, një njeriu që qesh, të mjerët, katedralja e Parisit, po them për shembull për të mjerët, fakti që është një vepër e rëndësisë klasike që ekranizohet, në vijimësi pafund, do të thotë që thjesht teknikisht po ta gjykojmë. Do të thotë që ka një vlerë vërtet që të mjerët është perlë, do më thënë. Edhe sot kur e lexon, prap thu, si ka mundësime që ky njeri përsakton këtë marrëdhënie, këtë fenomen tjetës, do më thënë. Dhe pasaj, dashje pa dashje, ai karakteri, personazhi që e ka ndërtuar, i Valxhani, apo Xhaveri, apo Mariusi, apo Kozeta, apo kudiu, ata kthehen dhe bëhen simbolik. Dhe ti referohesh. Dhe thu, pse po msillesh si ky? Apo pse boti siguri është Xhaveri për shemb? Carlos Ruiz Zafón. Do të thon nuk e mbaj mend sakt kohën, por duhet të ket, po them rreth 12 apo 15 vjet, do të thon përpara, bile ky ka qenë hija e erës ka qenë
Dhe kontakti i parë ishte thjesht kjo që çahije mund të bëjë era. Impakti ka qenë shumë i fortë. Ajo që thash, e impakti i parë. Zafoni u bë pjesë e familjes, në kuptimin se një gjë që lexoj unë, do ta lexoj edhe imi shoqë. Një gjë që lexon ajo do më thotë që shiko se ky duhet lexuar apo kjo duhet lexuar një ditë. Arsyeja sepse shkon ke një autor, ë, në rastin konkret është vlerësimi me çmim Nobel. Domethënë që çmimi Nobel sigurisht që nuk për mua në 99% të rasteve domethënë është më se i merituar, nuk diskutohet. Nuk e di, po më vinin edhe këta postmodernët ke kjo. Po më vinin dhe këta, po them natyra e të shkruarit e Kadarese, Milan Kunderës, po themi fazën e partë të zinë, kur ulesh, dhe po e eci dhe po s'tla, do më thënë duhet që dhe në fundë se, të paktën me mua ndodhë këshu. Ka dhe libra që i marri, lëzoj 50-60 faqe, sforcohem pak për respekt, shkoj deri ke faqja 120 dhe pastaj them jo faleminderit se nuk a mundon. Kurse kjo ke faqja 120 thash apo sta japin kod Nobelin moj ti profesoreshi thash fole çik me libër. Është visari, visazhiti. Unë e kam njohur në rrethana shumë sigurisht e njifja si shkrimtar i dënuar, i burgosur, ka një histori shumë të dhimbshme edhe me djalin, sepse dhe ai ka ndruar jetë nga një aksident i tmerrshëm. Ku ishte lidhja? Vajza ime e kishte shok. Dhe qëlloj një ditë që një kafene ishte dhe ky, një tjetër, një djalë me kaçurela, shumë simpatik. Mua më bëri përshtypje thellësia e mendimit të këtij djaloshi që ishte shok i gocës time. Që unë se kisha një gjunë herë gocën time të fliste në atë lloj, si më thon standardit dhe në atë lloj niveli. Edhe i mblodha të gjithë që ishin aty, se i njoh që i kam njoh që të vegjël dhe derisa u bën sa janë bëu kaq thash. Edhe i thash, "Ky është modeli," i thash i juaj. Një nga arsyet pse është dënu Visari është se përktheu Jevtushenko. Dhe pastaj është lidh mas 90-s është bërë një takim, se më thonë Jevtushenko, Visari dhe Avtioni Indjeri, i biri, të më thonë të tre, dhe se si kërjot është shumë e bukur, shumë interesante, është lidhja. Janë shumë gjëra për të thënë dhe s'ke i kodë, më thonë, Breziri sot ka një largim, të më thonë, nga libri të frikshëm, të përbindshëm, që ne kemi filluar të ndjejmë sot, por shumë shpejt të ndjejmë shumë më fort, të më thonë, këtë, në aspektin e, se më thonë, të kultivimit edhe të formimit të brezit që vjen në. Se ne themim parim që është e ardhmja, breziri, po kur vjen puna për t'investuar dhe për ta, se më thonë, drejt kanalizuar atje ku duhet, aty pasaj, ja ku i ka libra, po dojnë dhe të lexoj, jo, duhet gjetur. Dhe shëmbuj bota ka sa dushën këtë drejtim. Dhe... Zotë, ne u knaqim shumë me rëfimet të Faleminderit, për jush, rrofsh.